Presidenti Serba Aleksandr Vuqi shta se Serbia usol me dignitet në përbaldin më aksidenti që ndodhi në bajnës në veritë Kosovës, dhe se kjo nuk e zvogullë rëndësin e tragedis për shkak të vrasis e një shqiptari, por se në të njëtën ko, i bërja dhe ishte i bashkuar në dhimbi me familje e serve të vrarë. Serbia e trajtoj këto me dignitet, unë jam krenar për Serbin, ne nuk e poshtëruam apo minimizuar në dësin e tragedis për shkak të shqiptarit të vrarë. Ne i bëm dërim me tona, por mundëm të bashkomi në dhimbi me familje të serve të vrarë, tha vuqish për të vëhepi. Vucic gjithashtu ngriti teori konspirative teksa tha se vrasë e gjakësot e serven veri Kosovës me siguri është porositur nga kurti së bashku me Gjelar Zveshën. Tani do të shojmë se kush do kërkoj ekstradimin e kujtë, se kësoj Vucic, i cili gjithashtu shtoj se Serbia të jetë tema kërësore sa midi të tretë të bashkësis politike evropiane në Granada dhe paralemroj sa ati do të flasë të vërtetën për një gjarët në Kosovë. Për mua është që shara ke kur më thonë se jam pas një në manasirin e Banskës, tha presidenti Serbë.